Ku je shoq? Që të? Shkoj të bo. A je burr i fort me lujt një challenge? Challenge? Po. Po challenge? Është challenge. Nëse je i fort e lujna, nëse si je i fort se lujna. Okej. E lujna me pare. Që kë kam pare? Kujt i për... Qaj, të bona sa pa lidhe ta di. Jo valla, shumë challenge i fort. Hajde. Shumë e zgjedh ose peshën ose macën. Edhe nëse e zgjedh peshën, nëse më bë macë, ti e ban challenge-in. Okej, hajde, unë macë. Macë, hajde në Si peshë. e zgjedh. Hajde, a e gjun ata gjujë, gjujë ti. Opa, se s'po shihet mirë. Pesë. Peshë. A jam unë e pesë. Jo, unë jam peshë, ti je maca. Challenge e ki me shku deri në qendër në kom me përshëndet Aleksandrin e madh. Mu sill qërshi me pi një kafe, mu li me parfum edhe me ardhë në shtëpi. Kamerën pa e nal hiq. Se pranove challenge-in, dush. Film. Filmin e këshirë dhe më si ta, ta krysh challenge O ti, po po heq ti se e pranove challenge-in. Se valve. Që, prit ta këthi që njerës. Kjo është Elodini që si ma challenge-at. Thot e bëj edhe në fund se bëj. Edhe dëshmi. E di që e bëj. Që më nisë është i ma shpejt. Bonu burr, bonu real. E pranove, Jo, është çka po më të bere mua. Bone vaki se bone. Valla bila. Vllazni lëkin baro. Po kallzoj. A del, s'ka kolla, aj del për në të challenge ma shpejt. A do që të kamera, e do pi telefonin si do. Jo, më që kamerë. Po, hiç pa e nalë, thove. Po, pa e nalë, ja, s'po me nalë. Si ta nalish, që atë moment kthehesh në shtëpi e nis prap. Shko me nove ti. Se ki një, prit. Dush, korrekt më konë. Okej. Do me thonë, kur, veç më kallzon kur nalët kamera. Kur ti sosi këto sene, Kamera, kur të më vish në studio nalet. po, bër, Merë. idiot. Hajde të përcjellë deri te. Prit një veç pak, se ka një farë procedure mi vesh patikat. Hiç s'ka nevojë ti me majt e sose. Mos do vish papuqe. O gurbet shpirti më thave, prej dhe lindjes vllajtë në ndave. Seriozisht kjo challenge ma i ronë nërë që e kom bo. Vallaj po. Para më në dëna me shku deri në qendër, me përshëndet Aleksandrin, mu kthin qarshi, me pi një kafe, mu li me parfum, edhe më në shpe. Veç vetë jam, ta dini. Po, ah, dhe ftoft pak valla. Po që aty në kapuqin se dhe ftoft. A e dini be ku o qendra, voti. E disa larg o qendra. Edhe plus asaj kamerën s'do të me nalë hiq. Qyshin i të e pa video, më vje keq se bon makina herë dhe s'ka s'ka me mujt me fol. Po, shka me bo? Qështu e pata dënimin. Ama ti nuk e din. Boni vaki se bone, kur të më vere rejni mu. Kanë me kris luftat ndoja. Shka bojnë e një mirë? Jo, be vesh në televizor. Na, rrugës, hala as 10% s'kom mrri, ko du të me mrri. S'ka lidhje. Hina pak shina, shaka ka telefoni. Po qysh me kalu udhën, shti. Veç të hec si budalla. Shka me ba. Në të thira mori. Të shumë sot me pari. Se që ka telefonin ki. Ku më ditë ku. Po. Ku je be? Ku je? Ku je be? Shka ban, shpi? Që të me ti ku kane? Që? Udhës në redini ma ka dhënë një challenge me e bo. Pa challenge? Lujtëm a pesë që akrije me pare, edhe a bon nëse m'be, se unë e zgjedha krije në e pesë nëse be krije a bon unë e bëj një dënim. Nëse be pesë ti e bon një dënim, ra pesë e hongrane. Edhe ma dha dënim, me shku dhe në qendër, me përshëndet Aleksandrin, Bani selam edhe për mu. O kry loq, mas në i pjati mu nol në qërshi me pi një kafe, mu li me parfem, edhe mu kthy në shpi. Parameno. A ta pagun kafe, bile? Jo, be farë të pagojtë me, t'ja budalli ja. As ide se kam sa ka me dalë që kjo video, Dhe më thonë, 7 minuta deri shte janë bo. A ku je që të bash? Te te Fejuzi. A, va, va. A dhe plus. Një sa be 30 minuta. A dhe plus ato marrë, ato marrë, marrë, Allah, si budallë, jam të folë veç vetë me kamerën udhës. Kalojnë njerëzit në kshirin. Dhama, kejt kejt Aleksandrit selam kur kemi dhënë. Aleksandri, po të kish thonë Skenderbeut be pisi njerë pis. Aleksandrit. Aleksandr, shko të Skenderbeu, për i natë. Mirë e kije. Ej, hajde një më mas nej. Se menova mos i e jashtë në kom, po ti në shpi kanë. Kështë të marrë me vetë. Selam. Selam Aleksandrit. Alekim selam, hajde. Hajde. Ah be. Çka të bëjsh? Shumë shpejt jam të ecë. Ama jam të ecë shpejt për arsye se ta krysh sa ma shpejt o vëlla që këtë dënim. Vallaj, po bile bile jam du menu pak me ngajt. Ama gjene mush në në frim. Së në foli atë. Shna, shka me ba. E... Që kujna për momentin? Mos na shkelën ai kerr. Këshire be Hamza shka më shkruan be. Këshire. Nesër, a kina ide? Çfarë ideje, o, lë shkoman. Aha, ideje, shka e ka, me shku dhe në qendër. Ki ide lip. Ku më dalë veç vetë si budall në përudh. Qëta është? Bëhet mirë edhe për neve. Më falni ama seriozisht s'jam tu ditë çka me folë. Paramendo sa rrugë duhet me bo për me mrri deri te Aleksandri. Na, në kam ja. Jam tu hek kapuqin pak të mërdhifjeve. Valla po. Qa me bo? Arko, Çka po losh? a i të Jo, s'ka problem, se A i përshëndet. I përshëndet, ja? Faleminderit shumë. Ju përshëndet e njoni udhës, me dashtë. Çka po? A të po tanë kohën jam tu përmen, shtje e vrejta. Jam tu përmen tanë kohën që të fjalë, çka me bo, çka me bo, ama pi stresit e kam. Beson mi. Shyqyr bërëm që e mora që këtë vape me veti. Pina ujë pak. Kalojmë nëpër Vizbardha. Përsëri këtu nëpër Vizbardha. Ej, ka shansë mu nalë kamera që kam e fotografu Ta shifni Se mos besna, a, kështë kush ato më thirë Ku je be? Qeve ti ku je? Po që ty thirri si telefon. Pse me ta qej telefonin, pse? Se ki nalë kamerën. Ja, që ku e ka? Pa të shë ku je. O, i ke kështu. Në pazar. Ah, në pazar. Po. Ah, okej. Hajde kalosh bukur. Po shkam tire. Veç tash ku je. Po kjo ka aftoft. Jam tu ecë shpejt. Ja kom nisë mu nxejf. Se jam tu dash veç ta sosi shpejt e shpejt se edhe bateri s'kam kamerë. Të bani rrugë se po ftohesh. Hajt, hajt, se të verë edhe ti kismet be. Hajde, më puq, më puq. Hajt. To nejt be si ma mirë be kesh, be si ma mirë kesh. E këshyrsha e Shrefin. Se dje e keni, a e këshyrni ju? Një serial turk është. A jeni mirë? është një serial turk. Unë realisht ja kom nis tash me e këshirë edhe pse tanë kohën shokë më thëshë këshyrë se është serial i mirë, po se zakonisht turqelit i bëjnë të njëjta filmat, me nështë që ashtu ama jo, kjo është diçka diferente. Marja zezve, të më këshyrë, këtë njerëzia mu shka jam tu bo. Çka valla? Që e kam një dënim që të me bo? Po, ha. Jo, vetë të tem. Këshyre për njerëzit be. Tu kesh be me mu be majmun be. Na për qarshi. Hupa lojë. Jo, jo, jo. Diçka ma keq e kina. Se kur dole video sot e shef. Hajde. Sugjuna. Ama vllavjem ma ka dhënë dënim. A vllavjem ta ka dhënë? Po. Hajde po, sugjo. Badjava e vlla. Edhe kur s'ki gisht, njerëzit menojnë që ki gisht. Ka dal zoni u kloçka. Që njerëzit për udhë thojnë lidhe sugjën dikon. Po, po, tamam. Ta zësh pak këtu? Ta ngusna pak. Rimi. Rimi. Ja, Hajde, ti po, hajde. Të xhami janë që në çarshi për momentin. Qështu? Edhe plus një sën e keq, o vlla, se njerëzit për udha hecin. Po me me kamerën në dorë. Po menojnë që jam t'incizu këto. Për more. Shebe, këtë të kesh me mu, be, nonën ja lujqa, be, këtë dunjoja janë të kesh me mu, be. Veç vetë të hec, si budall. Si, ja të kalu edhe të njerë, si të keshin edhe këto rrujë në rëdin. Mirë, nuk kesh. Hiç pa nalë kamerën deri këtu e kam. Veç se dhje sa për që më kam e bateri. Ku që ato ma nxerë? Që kena për moment Edhe pak më rrim të Aleksandri Dhe bëni foto vlog. Dhe bëjmë be hajde. Mo më na stimoti vlog veç. Okej, që të, të poshtë dhe mbaj kamerën, se e kam dënim me shku deri me një vend pa e nalë kamerën. O, së gjoki ka faje. Që, E hajde. hajde, kaloni mirë, e, shif mu. Ha. Kam jo mitë be juve. Në rëden edhe suxhuk, hajni të evrejt. Në më thonë, jo, këtu s'ka faj suxhuki kur gjo. Në rëdini me ep dënimin, këtë më nëgjë suxhuki i ka fajt. Shumë interesante që kjo puna. Challenge-in e parë jam hazër për me përfundu. Në më thonë, jam të mrite Aleksandri, tani du të më këthi pi aty apet në çarshi, me pi një kafe, edhe mu li me parfem. Nëse, këtë pjesën e parfemit e menova, e kry kollaj. Ama para në të ulësh në kafe, veç vetë tank, e porosit një espresso dhe veç vetri. Kakao. Që për momentin këjna. Tu do në qendër. A marrë shka më? A e mirë? Për more, të më kapuqin me mos të më njofin be. Mos të më njofin bara. Vallaj be shumë e sikletshme që shtë me majtë kamerë, se njerëzit mendojnë që jam t'inçizu ato. Për që atë këshirni pak këto murnat, arkitekturën e këtij venit. Deri që të janë bo 20 minuta, para me Ah, Понимаешь ты русский. Barëm të kishtonë qëtu mu ulë në kafe, o vlla, me sos shpejt e shpejt. Ama jo, në çarshi do të me shku pita Aleksandri. Okej, për momentin jena te ura e gurit. Ka met edhe pak me që i kuaj, që du të me shku mi dhonë selam. Ej, do më thonë, deri këtu keni mri, të pak të më bëjnë një like këtë video. Barëm mundi të më shpërblejet në unë një lysha se marova ketë. Këshirë me pak Vardarin. Pa, pa, pa. E nes në qendër jena. Mas në të më këthi në çarshi, mas të pinë çarshi, a për të nga zibab. Lare. Dhe se di që kjo bateria ka me majtë. Uj, ku ka mush diçka. Ta shoh mja e kam lu këtë njerin këtu. Ja, alo. Ama pas ka uj. I se po mbe kamerën a i ka. Po mes pa kamerë. Në ato më ka dhe ka dhe të ki. Për ndryshe, komentet e mira që bi shkruni pi lexoj, edhe po mundohna ketëve mi u bo like-a, zemra, se po më pëlqen çka po shkruni, kështu që i vlerësoj kitë komentet, çka do që shkruni e vlerësoj. Mos u nalni, do me thonë. Një herës, e menoj që me bo një ide me këto punën e komenteve. Për shembull, me bo një video ku kam i bo shoutout ose reaction komentet që i keni shkrujt. Dhe më thonë, çka do që shkruni, kam ju dalë emri juve këtu, që keni me komentu, do me thonë. Për ndryshe, kena mërin këtë të ki Aleksandri. Më shmy ka zë valla jam lodhë të heq shpejta. Ma bani halal nëse zoni aty një të marrë frim shpejt, po. Që, të bo video? Ma bani halal, se jam të mënu sa ma shpejt, nëse ose marrë, a, këtë të më njohë, të vlla. Edhe 20% kam bateri. Që erdhëm të ke. Që kësha të më thirë? Ku jeme? Ah, bravo. Ata përshëndeti ma shpejt se s'kam vakt. Banja shtu me dorë, banja. Kështu a? Kështu a? Okej. Aj, Aleksandri Madh. Haj, Aleksandri Madh. Shkova, Aleksandri Madh. Bye, bye. O, në rregull. Qoftë. Në rregull, bravo. Mo në shti, ma është më këthi. Në më thonë, shti kam detyrë në çarshi mu nal, me pi kafe, mu li me parfem, Po, edhe të shonë shpi. Okej. Ama këshire, veç këshire të të kallzoj. Mos mendo që jam të të rrejt. A te po bateria sa? Po. 20%. Hajde se të qonë, hajde. Okej, u bo. Hajde. Thirr që shtu ma shpesh se se njerëzit janë të më këshirë të folë veç me vetin, në Ku jo do di? A ku ku je be? Këshire ki qeti, këto bashkë more kanën. U, katilat, katila. Ku jo dhona? Ti me të pritë në këtë thofta. Ku je? Qa je? Jap. Kura i ka? Në me e kia, nalë ta shoh. A, jo, bëse që i në të folë me, mi që të në telefon, hajtë të tim në masa. Hajde. Hajde. Nim. E më qelë. Ftoft pak. Shka me bo? Të përshëndetëm. Aleksandr. Qa të mu duk vetja si budal, pasha Allah i ma. Para me në. Ku marrë deri këtu me përshëndet Aleksandri. Koko, dzejkra që je në redin, shaka me të bo. Koko, dzejkra që je. Shtë apet vardarin këtë një te, po? Se porzit se po, ndoshta shtë e kini apet mundësin me e po. Që, 18% ra bateria. Shpresoj që deri shte keni bo like video, no? Hajde. Se një të e pa, do më thonë. 26, 27 minuta, s'di sa janë bo. Që se kom nalë kamerën heq. Kështu që, bëjnë like. Ju lutna. Se si kushton kur gjo dhe është par pare plus. Këshër. S'më për majtë kamerën ka kjo ana tjetër, se njerëzit menojnë që jam të inqizu, Allah. Wallahi po. Shumë e sikletshme kjo punë ka në kështu. Pa nalë kamerën 28 minuta, le le. S'besoj që e ka bona i kush. Për ndryshe në të shku tash në qarshi, të mrrinë edhe pak. E pim një kafe edhe, e sos me këtë video. Ama mirë që jam nova kapuqin, se më duket se janë të njohë shumë me kapuq. Me mend që jam naj turist që jam të inqizu qytetin. Shuj, pështum. Shumë pak. Ja pra, këtu është qendra. Tu bo si turist në ditë Shkupit, ka janë anë. Ma, vetëm me shqip jam të folë, më kuptoj njerëzit që janë të thonë. Që me folë që ish polakisht ose italisht ose... A, kinezisht kam me folë, sa ashtu ashtu nuk di njerëzit kinezisht, këtu më që jam kinez. Ama, si me që shkena me abo qarën, se... S'ka lidhe, kam me bo qështu. Kinshi mua, o sinji mua. Oh, kshi ku janë, oh! Pasha Allah, në që ku kanë. Oh, pse keni ardhë? Test tash aty me nal kamerën. Vallaj se kom nal, bilaj se kom nal. Si budall me njerëz ato më duhet. Jo, me të përcjell dhe aty. A di shka kum hi në film? Të e lyt rolin kurse një kinez jam e kum shif ftyrën, se njerëzit mendojnë që jam të inqizu edhe me kun jam të inqizu qytetin e të fol. Kush i mua, kush i mua të që pa. Njerëzit njohin. A i vonë se lëmë ty? A ti më kanë nalë për udhëve. Njoni më nalë, më shë, kujt të shku, tha, shë që të kam një dënim me bu. Pse e bombe, lidhe me suxhukin, be, hajde t'jape dënim, a thash, ja be ki suxhuki jem, ka dhënë dënim. Jam tu shku ta sosi misioni. Këshireve ku kanë dalë be, idiotat e këqijve. O Nurdin, a bon veç pak qështu, në gopë? Jo, veç pak. Po. Të, shire, 15% kam bateri. A bon ta sosi challenge edhe ta nali kamerën që aty. A ki A, kapë? ki telefoni. Po, kamera nalet atëherës. Telefoni. Shë kamera nalet, atëherë du të më profili telefon, do me thonë kokë, asi. E blejna një kabel të apo Hajde se shti ta bit pa. A, dhe mos bëni filma, hajde. Po më rëndësi është me sos challenge, na, a, o që ashtu? Sa ashtu ashtu ki më kthiti në shtëpi. Ë, shkoj kështu thonë, çysh është Aleksandri, është mirë? Po dha pak të mërdhifish, po shkoni më lënë ju pak, hecni. Ki speq. O vlla, më shkoni të marrë mas, apo me ditë. valla, të kejrë jam shku. Ej, te kofja aty na ki. Apo se dini të cila kafe jam të shku? Ku, ku idiotët. Ku pas kënë konë. Se kuptoj pse kanë dalë, vlla, veç me nervozu, shka punë. Shka u përlaj, do me. A ka për shembull lajko ku me marrë kafe to go. Për shembull, e merr kafen edhe hec. Qështu të shoh na diçka a, a ka çela, jo. S'e të marrë për mas me këto idiotat. Jo, ama kanë me m'dalë dikun apet. Isa shka më loqë? 13% bateri kam. Shumë siklet. Do më thonë që sikleti s'kum përjetu, moti ko. Shka me bo. E pranova vetë edhe do të me duru shti. Qa shije e bukur është. Për ndryshe të që kjo kafja qëtu, Balkan Corner e ka, ka shumë kafe të mira. Qëre? Hop, që qëtu. Shumë i bëjnë kafe të mira. Do me thonë, keni shumë lloje të kafeve që i mujni me pi këtu. Tronat, letat, mesme, kuj diçka, këti keni qëtu. Oh, u lodha, dost. Shka po më losh? E mirë. Ma bon halal, se e kam që është challenge që s'muj me nalë kamerën do vitet të ajo. Të të A e pove video? Po, shumë fort i shumë. Hajde. Ku njerëz se jam të i përshëndet njerëzit o Allah. Pa, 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 pa. Shina të kime pi kafe. Edhe tani e sosmi edhe parfemin. Edhe tani në shpi. Si të kem bateri vallaj kam e majtë në shpi. Po jo be e bona, a? Qështu. Copyrighti mos na roke me këto muzikat. Copyrighti mos na roke me këto muzika. Nale, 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 nale. Oh. Unë dashta mu li këtu me me parfem be. Kjo po kam shel be. Tash qysh e bëjnë? Tash qysh kina me bo? Se di a kam naj parfem me veti, be no. Është me këshirë. Mos besojnë kere kam parfem. Ja. O, Agon, ku je ti? A je mirë? Që të foli se në kamerë jam. A ju del kamera o ajo? Jo. Çka po? Shnosh rahat? Shif mua. Këshere va, pet erdhe vëlla, shka bani vëlla, o sho. Pa, më leni rahat me bo video, së më leni rahat me bo video vëlla. Unë rëzim, shelave kjo. Pa, a kibe misk me vetive? Ja, ja, O, pse erdhe vëlla, të kem ta di. Pse erdhe, që jam ul me pi kafe, pse më vini mas o vëlla, shka kije? Pa, majme ti pak qëta se u lodha. Vallaj u lodha. Edhe plus s'ka, s'ka, kush me na sit, me na shërby. Vllavi, hajde këtu se për të guti na. Nga qonë dorën nga marieri, aja va mi, mi, ti a jemi. Ja, ja, së tha që ashtu, mos u zaj, va. Na si dush me fol, merre një mikrofon. Edhe, që. Vllavi, një espresso mu, be. A të lipe një parfum të shumë s'ka. Qyre, me këshirë, hale hall, erë kanë edhe gjetët, e druni. Jo, jo, ajtë se e di që ka me bo, në mos tani e tire rahat. Që ki me bo? Ka me ble në parfum udhës. Po s'ki ishti. Ali Tobako. Ali Tobako nuk shet parfum. A, një shet, shet. Hajde be. Vallaj shet. Ku shet be? Po mirë unë të jam menon që të rejë, unë atë ki punë. I e kam kërë një parfum. Asi levant kerit. Muj me ta dhonë që dha. Si dush. Shka? Me zorë nuk shti. Në kerr e kam një parfum. Levant është ajo, tha. Levant e kerit. A ki ftohtë? Ja. Si të kish ftohtë, shko nga të që ti, në celo. Ose për ti hukati durt. Dej natë. Deri në pas ka punu, po dhe. Sa sati me bo me pas mshelën 5 minuta ma herët. A, 7 minuta ma herët. Shërëvi, 9 të mshel, 8 e 53. Kush? Qel, mshel. Këtu. O, lo shkoj, dilo me sot, këshire deri kur punon ajo. A, me na fal, me na fal. Se po. Menum që edhe dillën punojnë, se këto privatnikët punojnë edhe dillëve, po ti kanë em ato shtetit. Arani, apo të naj sfidë udhës ajo? Shki me pa, valla, tu një farë njeri të më thonë, lidhe sugjë me mos e le me të bo qështu. Lidhe? A veç lidhe thëshin, a? Se vazhdojshin. Hape li. Ej, unë veç kështu ja bëj espresso. Hop, Jo, edhe hejci. O, ti hec, o, i pagun Po, edhe hec, po, hec. O, pse i pagun, e paguj vështej, më valla. Si e li me Qa, parfum, së më ti kiton shpi për mua me ti parfum bëj pa pagujt edhe juve. A, vështej. Jo, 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 hiç, hiç, Jo, jo, jo. jo, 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 hiç, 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 i- Dhe As qko, mos me noni bile, që pish ti që s'pare. i pagun edhe, Jo, po nëse se kam kolejtën, Shka të më interesu mua. po unë qonë është i paguj të Shka tria të më ty. interesu mua. Hajde, amar qu. Po, mos që thira unë më orë, valla. Leja amar, qomë është ti, ti pru kafët, të tria kine ti pije. Edhe të Që? tria dhe ti paguj e ki. A mos, a mos që thira unë? Unë vi pa thirë, vlla. Po, pa thirë? Po. Po, dhe unë e paguj veç temën. Pa thirrje, be, se qyta po i paguj kafen teme. Jo, jo, lej, lej, mos u bon ashtu, se ti s'um ta me pagujtë. Po që bese se kam kolejtën. Ma ta aroma si e li, Allah. Po, që, kompenzim. Jo, Son jo, thash s'ka ta aroma. kompenzim, ka mu, s'ta s'përmene ta Valla aroma. thash ta Mos aroma. bon Allah be. Ki me pa videon, Mos ta bon aroma. Allah be, more, se bon Allah be. Ta aroma, thash. Mo i s'ki thonë, veç ki thonë liu me përthem. Le këtë muhabet. Te aroma, thash. Po nuk e di. Le këtë muhabet. Bëre këtu. Ani në qërshi, Ali Tabako nuk ka në qërshi. Bëre këtu, këtu. Këtu bëre. Pa fillu, pse dalë Allah pa kolet për shpijës? Le që dënim me shku dera gjështë, jo dënim edhe pare të harxhe, që apo? Po, po normal, Pa, valla. pa fillu, jo një me dyshi. Normal. Po, ja, ja, s'vat kjo. E, mëre, mëre. Çka? Me fne. Çka bo? Unë kur ta dhash dënimin, thash ta aroma ma ardhe. Çka bo? Thash ta aroma ma ardhe. Pse me fol pa lidhje? Pse fol pa lidhje? Thash ta aroma ma ardhe. Shti, kompenzimi i kësaj dënimit është mu Bëre? që mi pagu kafet. Jo, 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 A jo. more jo. vesht. Jo, unë e kom thonë që ashtu, kishtë më kanë thonë video. A be, e, së më intereson valla. I pagu kafet. As unë s'kam kuletën në kere. Qyre, unë s'korit, na ti koritesh. Ti je ma i madhi. Po sa ti pro, unë mos ke. Ai. Po, ma ftohti. Hajde, ne ku. Jo, i dhe Si t'haj, po ki shkojnë ama. Në më e ja. Lavi, sa duhet që të Faleminderit shumë, po. Sa? Që? Se këto i zbeglicat s'kam pare. Ej, ma i madhi valla, u pagun aty. Maj, tash të shkon të rejnë. Macchiato, espresso, cappuccino. Организация измерот на Скопје, што ви дама пари за деца без родители, ако сте во можност ако сакате да помогнете. Ne, ne. Dobro je. Ne, ne, uživaj. Dobro. Pa misija në botë. Ne, ne, ne të stima për tebe, uživaj. ha, Veç hec. Mos më lot shti ti këtu. I vrekun parë. Pa mirësia botë më sheft, as jo emrin me ta shkrujtë. Ja boni do me ta shkrujtë emrin. A ki vlog, be. Ha? Ki qetrin vlog. Pa shalaj më ka më ka u busulla. S'ka lidhje, më s'pazini për të madhe. Se qira ala se kom pi espresso. Kusurin o vëlla, me të na bërë se Ka jam tu çu qatë shumë keq përdorimet që bëjnë me kësi sene, po vallaj po, se vetë punojnë shoqat edhe i di çka bëjnë tek bëjnë. Se shoqata jote bën nesër? Jo, jo, po tham, vetë punojnë shoqat edhe i, i shoh tjerë çka bëjnë. Aha, okej. Që këto, se këto nuk kanë as shoqat as kurrgjë. Po veç kanë dalën çashtu. Po. Allah i hajr, Allah i udhëzoft, Allah i i drejtoft. A po ca, po ca tu tut, që ta amincizove edhe mua. Ka mundësi. A ma bëve ki kusuri, po, do, do, unë e pita kafe, jam të dash më çu. Shumë faleminderit vëlla. Veçe. Fol për parët, parët mas dere. Sa se vape edhe kusurin e li, po vëlla. Fol për parët, parët. Sa shumë e Oh, dëgjoj. Kingi. Si e, a je Kingi, mirë? ku je ti? Vete kanë e ka pasur. Kanë e ka sa theme, kanë nuk kom takim. Me ka. Me Aleksandrin e madh. Që na punojna. Po, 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 peshja. Ta shoh na. Si ta gjejna na i kon ka ka buka shpejt. Surratin mos ja pa, qa. E, E i buk mos i ban. mikrofonin, ej. Aj! Ajde, ajde, ajde. Ajde, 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 ajde. Ajshe, ti më përzune po dhe prapë erdhe te kam të mia. Ma e pak qëta. Jam të e natë që këtë mikrofon. Se s'ka shka duhet. Mirë që nuk thira pim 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 Te në qemal, ti ishta ma shumë Po kjo i shup konekcija pak më natona. Po hajtë s'mere se e lon kafe të kisha zonë. Ja. 2%. Vallaj, 2% kena. Që kena shpejt barëm ta sosna. Pa kuj ka shumë me një muli me parfem, u vlla? Ku me parfem muli? Shka me bo, po një njerëzit. Hajde ma shpejt që këna të limi me parfem se dhe 2% bateri ka. Plus, Pa, 46 minuta, o dost. Se dia kena me mujtë me këshirë deri në fund këtë video. Veç kush e këshirë deri në fund, ka me tregu uh, firmën e parfemit, edhe keni me shkrujt në koment, tash ka keni me këshirë deri në fund ajo. Hajde edhe pak. Edhe 1% vallahi. Veç edhe 1% ka bateri. Inshallah. Na qonë deri të venjë. Shkoj. S'ka bateri u nal. Për vazhdoj me telefon. Që? Vetëm këtu është problemi se S'un e kthej kamerën me flip që kam kamerën prime. Këtu duhet dorën me kthej. Qështu. Qështu. E që edhe pak kohë dhe sosëm. Po kingi. Çka bë? A e mirë? A mos kina e parfem pa lidhje qëtu? Rrugën e orës çfarë si të Po. Kalla, se jam të e bo një challenge. Po, po. Që? Parfemi? Ulita. Që të shikojmë një parfemi? Shkrune në komente. Që? Okej, këtu është edhe fundi i videos, mos harroni me bo like, subscribe edhe lënë një koment, çka do që keni emrin e parfemit, lënë se bash po du me ditë, a e keni kqyr videon deri bye bye, kalofshit mirë. Kam ja kthi këtë challenge aty vllavit tëm, kështu shihemi.